Uragani Milton ka zbarkuar në Florida si një stuhi e kategorisë së tretë, duke goditur ashpër brigjet e këtij shteti që ende nuk e ka ngritur kokën pas kalimit të uraganit tjetër, Helen, i cili la mbi 230 viktima. Edhe të njëjtën është raportuar për viktima në Konten Shën Lucia në brigjet lindore të Floridas, ndonse numri nuk është bërë i ditur ende. Erërat e stuhis Milton kanë arritur shpejtësinë e 160 km në orë dhe zona e Tampas është goditur drejt për së drejti. Stuhia më pas ka goditur dhe pjesën jugore afër Sarasotas në jug të Tampas. Situata në rajonin e Tampas është emergjente për shkak të nivelit të shtuar të ujit. Më shumë se 2 milion shtëpi dhe biznese kanë mbetur pa energji elektrike në Florida. Rreth 125 shtëpi janë shkatruar përpara se uragani të zbarkonte. Shumica prej tyre, shtëpi të lëvizshme për të moshuarit, ka thënë Kevin Guthrie, drejtori i departamentit për menaxhimin e emergjencave në Florida. Çatit e fabrikave janë shkatruar dhe shumë vinça janë përplasur në tokë. 90 minuta pas zbarkimit, uraganit i ka rënë fuqia në kategorinë e dytë dhe më pas në të parën. Kjo nënkupton që fuqia e erërave ka rënë tani në rreth 65 km në orë. Më vonë gjatë ditës, ky uragan pritet të godasë dhe rajonin e Orlandos. Presidenti Amerikan Joe Biden ka thënë se Milton do tjetë ndër uraganët më shkatrimtar të shekullit. Prej mëngjesit të së mërkurës, Milton ka lëvizur e shoqëruar nga erëra që kapnin shpejtësinë maksimale prej rreth 250 km në orë.